Slloveni edhe ai kroati thanë, pse p'i ndihmosh serbit, tha. Na s'di më me udhëheq, tha që se çilni firmën, kena me ju përzonë. Po ju kallxoj, tha, shko ki serbit, tha. Një pjesë t'jetës e ke kalu edhe larg vendlindjes tonë, fshatit Cëpi, je konë në Slloveni. Po, jemi konë, vëllai, unë jem konë në sefte, kum pas shku, kum pas kry për tesar shkollën, pak, edhe për zidar, tani shku në Beograd, kishe, me punu një hidroteknikën, po aty s'na i rritën rrogat që është deshtëm na, kemi shku 36 piktunit jemi konë, 6 shkije në konë, në 30 jemi konë shqiptar. Ble atje e bonën një copinjës po sllovoqe, a s'di ke mirë se bishtë ata e shajshin shkijet. Që është ky për mu ishin se unë matematika mund ka pas ecë shumë kum pas. A di shumë matematikën e kom njoft. E kom njoft mirë, ajo tesaria dhe dëshke me matematikë. E të nej, kur bëjke me pyt diçka, po ai inxhinieri, ai s'di ke mu përgjigj, të ke, ajde Berisha, dhe ke, ec, e unë ju përgjigj, në, ku e bonën 3 muj, ato në rrunë më lanë mua. Po kë bojnë 6 muj, thash, a pe ipnit pesën grup, a të kom me grupa që ashtu, s'na i dhanë. Që shukon me grupa? Me që shka ndë? O konë në grupi kategorisë, dhe më se treta grup o konë veç i kvalifikum. Aha, okej. A di punëtori thjesht. Katër grup na i dhashin, pestën ju. Na dëshëm me marrë pak grupën më të naltë. E s'na i dhanë, po. Unë me atë shkavin e sopijës, e mi que, e kemi lonë, bishke bëlet dita Shëngjergjit të konë, kemi arë shpi për Shëngjergj, edhe drejtë për Sllovoni kemi shku. Veç që kemi shku, kemi marrë do pula, do sene aty në Beograd, do tesha, edhe asi kemi thonë bële, asi kom qita stazhin e hiq një 6 muaj në konë aty, as ka gjo, e drejtë për Sllovoni. Tani në Slloveni që shka jeta Tani në Slloveni kemi punua, të aty. U konë drejtori bankave të gjithë Jugosllavisë atëherë në Beograd, si Nisha, e ka posemnin, kemi punu të aj, na ka pagu, na paguj kemi. Tani na e anisë me punu, ta edhe të ne punëtorët e lëshojshin shpesh, a din? A i shkojnë në hëjka haqë, shkojnë në shtëpi, me një punëtor, ne paguj këtë ditën, hoën, trenin, krejt. Ma shku në ka mirë, nër 2000, 2000 marka mund, kush na. Kur vendose me u kthy tani në Kosovë? E tani e kemi nxjerr firmën tonë, tash, për të ka të drejtë, na shtini një kroat edhe një sloven. E ai sloveni edhe ai kroati thanë, pse pi ndihmosh serbit, tha. Na s'di më me udhëheq, a di këto firmën e sen. Po qysh be, na qatë muj i ndreqëm doraquna. I bonëm gati, e se kështaresha na bëjke gati e Kroacisë, e vonë. Edhe, a po që ti, Serbi tha veç ka mua, veç vje i merë që ti kimi ja qu ti, se na ja qujshën, e pajgoj kë rrugën, na vishëm të në Beograd, ja ipshëm atina, edhe na vishëm në shtëpi, rrishëm 2-3 net, u ktheshëm, ai vërtetoi ka din, e po atë e qojshëm, a pet veç i qojshëm në fabrik, ajo e qojke po, që thë këti që to s'ki tjera, a qyre tha, dikuj na qitën kusht. U konë kjo në 76-ën. Tha që se qilni firmën, kena me ju përzonë. Po ju kallxoj, tha, shko ki serbit, tha. Pse mos me fitu ti shqiptar vetë? Kroati. Po Kroati dhe Slloveni. Se Slloveni ishke drejtor, Kroati ishke drejtor, zëvend drejtor, ata u konë në kufina kemi punu me Ja ka Kroacinë. qelë sytë shqiptarëve në këtë rast. Po, na i qeli sytë dhe ma trupi pshoj, erdhëm shtëpi, s'dojshin ta vllaznia me qelë firmë. Jo, hupim sene, mirë kini rrogën e mirë, tentra mi morë ka mirë shumë na, rrogën e vllave. Tani vendos me hap firmën. Tani e qelëm firmën vetë, ja qumë 6 muj, s'na i lëshojshim po, na ka një mu Kroati, e din, gjysën e para ja vje shumë. Serbit, ja mirë shumë, se gjysën e punëtori tham, s'po marrë fabrika ma tepër. Na 30 veç i qitëm në veti, 30 ja lamatimës me hupë më në Ku e bo edhe 6 muj, ata erdha i Serbi edhe tha, ati po sllovoqis, po çka u bo? Tha, s'ka punë mu, tha. A nuk pi tregojnë që tash punëtorët të tanë janë të punu aty. Edhe si kanë tregu hiq, tha, a, tha, mirë, po, është në Zeqir, tha, ai vllavi ko majmu, Zeqir ka pasem, a Zeqir, tha, unë mos kam punë këtu, tha, mos shikosur, jo, s'kem shka me bo, tha, na, po punojmë, na punojshëm dhe në ndërtimtari. Privat, hamë edhe, a sigurimet i kemi pas të Serbi. A na ka sëru. Ma ta ndej kur vendosëm, Tani e vendosëm, qysh ka jeta? E bletëm një bager në 79-ën, me punu atjene. Edhe e vendosëm, tani e punë, na gjithë kemi mendu me ardhë në Kosovë. Hajde pe çojmë bagerin, se kishëm na këtu pak tokë, gjohë, ha me e bërllogat tonë, me qenë e kanalë, në sen, e prunëm për veti, sot. Kur e prunëm të dhjetën, nisën gjina me na thirrë me punu. E të nu me të punojshna, edhe vendosa mo mos me shku firma punojke, e vllavi rrike atje, po na ha sot, ha nesër, na ka pas met, hajtë edhe si vjetë, hajtë edhe si vjetë, po të ne bletëm tokë shumë bleshëm, na këtu i kemi shtu 4 hektar. Edhe atje në 10, 6, domethënë 10 hektar. Ja keni po hajrin punës në Sloveni. Punës në Sloveni, ma shkurt trup, ja kemi po hajrin Slovenisë, po të në këtu të në vllavi e bleti bulldozerin, ai me bulldozer vëllai ma.